Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ju flas nga studio Emisionit Opinion, pas emisionit ose pas serisë djeshme të zhvilluar në qytetin e Shkodrës, në qendrën e këtij qyteti ose në atë që konsiderohet rruga pedonale një nga më të bukura të Shqipërisë, që cilësova dhe dje, jemi rikthyer sot sërish në studion e Emisionit Opinion në këtë intervistë të drejt për drejt me deputetin e Partisë Socialiste zotin Andis Harasani, i cili përpara 2 mandateve si deputet ka qenë drejtori i Koorporatës Energjisë Shqiptare dhe ka një njohje të situatës hidrike në vend. Do të diskutojmë mbi atë që konsiderohet situata emergjente ose situata kriza e përmbytjeve për të vazhduar më pas me situatën e emergjencës dhe në fund në një blok pyetjesh politike. Që nga ky moment në ekran do të jetë i afishuar numri i telefonit i Emisionit Opinion në cilin ju mund dërgoni me SMS pyetjet tuaja për deputetin Harasani. Pra 069 20 55 150 mund të dërgoni SMS tuaja për deputetin Harasani në pjesën e tretë të emisionit, do të bëj aty vetëm pyetjet që kanë ardhur, pra një seleksion pyetjesh ose një përzgjedhje pyetjesh nga publiku. Zoti Harasani, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma dhe faleminderit. Sikurse thash, ju jeni nga ekspertët më të mirë të asaj që konsiderohet situata hidrike në Shqipëri. Kam përshtypjen që vazhdimisht Shqipëria është o njerë me syt nga qielli për të rënë shi, sepse kuotat e liçenit ulen dhe rrezikohen turbinat për të mbetur pa punë, dhe njerë po me syt nga qielli me shpresën që re do hapen të dalë dielli, sepse kuotat e liçenit kalojnë për masat e detyrojnë të hapen për të përmbytur disa nga zonat e veriut. Çfarë ndodh realisht me situatën hidrike në vend? Po është e natyrshme që të jemi me syt. Nuk ka një të mesme që të funksionojë? Momentalisht është e natyrshme që të jemi me syt nga qielli, sepse 99% 100% e energjisë që ne konsumojmë, që ne prodhojmë në vend, vjen nga burimet hidrike. Dhe për sa kohë e gjithë kjo energji vjen nga burimet hidrike, ne jemi detyruar të shikojmë kemi syt nga qielli. Ka plane të Koorporatës Energjisë Shqiptare të Ministrisë Energjetikës, plane të filluara që në vitin 97 për ndërtimin e një TEC-i të Vlorës, ka plan për ndërtimin për vënien në punë të TEC-it të Fierit, por kosto me të cilën prodhohet del energjia nga këto burime termike është shumë e lartë në krahasim me hidrocentralet të cilat janë ndërtuar mbi 20 vjet përpara, mbi 30 vjet tashmë përpara, dhe kosto e tyre është shumë e lirë. Ndërkohë, për sa kohë ne nuk do kemi në funksionim linjat e transmetimit, dhe këtu do doja t'i bëja thirrje Koorporatës së Ministrisë që të vazhdojë të punojë të mbarojë linjat e transmetimit. Por ne kemi shumë të kufizuar transmetimin e energjisë. Ne kemi transmetimin nga veriu në jug apo nga jashtë Shqipërisë brenda Shqipërisë? Jashtë brenda Shqipërisë. Po. Kemi vetëm një linjë me Kosovën, kemi edhe një linjë me Greqinë. Është ka filluar që në vitin 2004 është firmosur nga kryeministri e asaj kohe financimi, nga zoti Nano, financimi për Podgoricë Elbasan, e cila për arsye të ndryshme ka pasur një vonesë nga ana e qeverisë italiane, ka pasur një vonesë nga ana e korporatës dhe nga Ministrisë Energjetikës të periudhës 2005-2009. Kush e ka përgjegjësinë për këtë vonesë? Nuk më pëlqen që shikoj sot në ekrane politikanë që vazhdojnë flasin për përgjegjësi. Mendoj që ka organe të cilat caktojnë kush është përgjegjësia. Unë mendoj që Ministri i Energjetikës asaj kohe zoti Ruli dhe keshi i drejtuar nga zotrin Beli dhe Bojaxhi kanë përgjegjësi në zbatimin e këtij projekti, por me çka jam njohur për projektin, ka pasur një vonesë nga ana e palës italiane për disbursimin e fondeve, ashtu siç ka dhe probleme për rimbursimin e tokave, sepse kjo linjë transmetimi kalon në tokat private dhe rimbursimi është disi i vështirë. Zoti Harasani, duhet i kthehem sepse do flasim më pas për burimet energjetike shqiptare dhe këtë kaos që krijohet herpasere nga tekat e motit. Duhet ju pyes, përmbytjet aktuale kanë ardhur nga keq menaxhimi i hidrocentraleve apo kanë qenë të detyruara për arsye të rëndimit situatës meteorologjike në vend? Për mua është e pamundur të them kanë ardhur vetëm nga kjo arsye, vetëm për shkak të keq menaxhimit. Unë mendoj që në rastin më të mirë ka pasur një keq kalkulim të periudhës, dhe ka qenë kryesisht periudha 24 dhjetor, 2 janar, ka pasur një keq kalkulim nga ana e Korporatës dhe Ministrisë Energjetikës të nivelit, kryesisht të nivelit të Fierës, sepse aty fillon duhet të kishim hyrë me Fierëzën në dhjetor, ne duhet të kishim hyrë me Fierëzën në nivele më të ulta. Që në fillim dhjetorit? Ju thatë 24 dhjetor 2 janar. Është zbatimi rregullor, se kam dëgjuar të flitet shumë për rregulloren, do doja të theksoja këtu që ka nevojë, unë jam i bindur që ajo rregullore ka nevojë të rishikohet, sepse është një rregullore e vitit 88, ne sot ndodhemi në vitin 2010, pra ka 22 vjet që është pa ajo rregullore në punë, ndërkohë që meteorologjike. Jo, e ka më shumë për eficiencën e hidrocentraleve. Ne jetojmë në Shqipëri, jemi të bindur që në asnjë vepër publike nuk është investuar sa duhet, për vetë kushtet e buxhetit tonë, për vetë kushtet ku ka qenë korporata për shkak të thatësirave, për shkak
treshëve të shumta, mendoj që ajo rregullore duhet rishikuar. Ashtu siç duhet rishikuar investimet në të gjithë kaskadën. Por kjo rregullore është ende në fuqi. Ka zbatuar Ministria e Ekonomisë dhe Qeveria Shqiptare këtë rregullore? Nuk është Ministria e Ekonomisë që zbaton, janë 3 ministri, është Ministria e Atëherë Qeveria Shqiptare ka bloktuar. Unë mendoj që ka hezituar në momente të caktuara. Pra është vonuar? Ka pasur një vonesë, ashtu siç rregulloria, ashtu siç edhe sot mendoj që rregulloria nuk po zbatohet dhe është normale që mos zbatohet sot, sepse sot ne ndodhemi në Si nuk po zbatohet, në çfarë? Sepse hidrocentrali i Fevziut ndodhet në kotën 292 metra. 292 ishte sot. Sa duhet jetë në këtë moment sipas rregullorës? Unë duhet jetë diku tek 288-290. Por është pamundur t'i kërkojmë, mos bëhemi vetëm teorik, është pamundur t'i kërkojë qeverisë që sot shkarkojnë në Fevz, sepse me këtë nivel përmbytjes që ka, do rriste shumë nivelin e ujit. Gjithsesi, kuota prej 292 metra që është rreth 2 deri në 4 metra mbi rregulloren e përcaktuar, mund të bëhet kërcënuese me shirat e pranverës? Për periudhën shkurt-mars? Po. Absolutisht jo. Absolutisht jo, sepse fatkeqësia që ndodhi gjatë periudhës 24 dhjetor 3 janar, ne patëm një rritje shumë të lartë të temperaturave, patëm një luhatje temperatura që ose të shikohen të dhënat e temperaturave për rreth 12 gradësh, plus minus, për shembull 6 plus 6 minus, e cila solli, prandaj them që ka pasur një miskalkulim, sepse ka shkrirë të gjithë borën që ndodheshin në kaskadë. Dhe shkrirja e borës solli mbi kaskadë. Mbi kaskadë dhe solli ujin në kaskadë. Me çka kam parë dhe nga televizionet, sepse vetë nuk kam qenë aty, sepse nuk e di sepse duhet shkoj vetë aty. Nuk ka më borë mbi kaskadë, nuk ka më borë në zonën e Kosovës, sepse është fshirë të gjithë bora nga shirat që kanë rënë, kështu që unë mendoj që do kemi, të mendojmë dhe pozitivisht, do kemi një vit shumë të mbar hidrik dhe nuk shikoj rrezik. Do të viti mbar hidrik. Nëse bora ka shkrirë që tani atëherë ç'do ndodhë? Kotat janë të larta të Fevzës. Mund të hyjmë me kuota shumë optimale në pranverë kur fillojnë përsëri shirat dhe pastaj jemi gati për sezonin tjetër, pra sezonin tetor. Pra ju thoni që gjithsesi në një farë mënyrë kjo mazhorancë nuk e ka zbatuar siç duhet rregulloren. Që do thotë duhet kishte shkarkuar që në fillim të dhjetorit? Duhet kishte shkarkuar në ditë të caktuara dhjetorit. Është shumë vështirë që të thuash në këtë datë ose në atë datë. Duhet shikuar të dhënat e gjitha datëve, por problemi që në 24 dhjetor ne duhet kishim hyrë, unë kam eksperiencën e 2004-s. Po. Ne në 2004 kemi hyrë me Fevzën në 269 metra. 269 metra? 269 metra dhe keni hyrë në dhjetor. Përsëri u detyruam. Kurse këtë vit ishte 280 sa metra? 288. 288, po. Por është shumë vështirë të shikohet rregulloria përsëri sepse rreshtet janë të tilla. Ju hyt me 269 metra sepse deshët ta kishit kaq apo kaq I patët kuotat? Sepse prodhuam shumë për të ulur kuotat e Fevzës nga burimet tona meteorologjike që kishim në atë kohë. Parashikoj që do ishte një vit I lagësht, ishte parë gjatë gjithë kohës. Në kesh ka ekspert shumë të mirë, disa janë larguar për motive politike, por përsëri ka ekspert, disa janë riafruar për motive politike, por në kesh ka ekspert shumë të mirë që... Zoti Harasani, a duhej që kjo mazhorancë në muajin tetor dhe nëntor të prodhonte më shumë energji? Është shumë e vështirë të thuhet kjo, sepse askush nuk e dinte se kush do ishin rreshtet e nëntor dhjetorit. Jemi në një treg të ri energjetike, nuk kemi më në tregun që kemi qenë në vitin 2004, vitet 90 gjën 2008, 2009, kemi një kompani private shpërndarje, e cila, siç është Qezi Çekis, e cila nënshkruan kontratat e saj, ka kontratat e saj, e ka qoftë në kontratën e shitjes të privatizimit që duhet importojë për të mbyllur nivelin e humbjeve, qoftë për garanci që mund të japi kesh, sepse do të kemi parasysh dhe për keshin dhe për Qezin, është shumë e vështirë që të garantojë energji dhe pastaj mos e gjegët energji. Ka një diferencë çmimi, me çdi unë keshi ja shet Qezit me 21 euro, në kohë që në bursë është mbi 50 euro. Zoti Harasani, ndërkohë ju mendoni që hidrocentralet e veriut po prodhojnë të gjithë sasinë nevojshme për Shqipërinë? Absolutisht po. Sot absolutisht po, bile janë duke me çdi unë jemi duke eksportuar. Që do thotë sa mund prodhojnë, sa milion kilovatorë? 28 milion. 28 milion kilovatorë në ditë? Po. Prodhojnë hidrocentralet tona? Prodhojnë hidrocentralet. Dhe ne konsumojmë rreth 22-24? 22-24. Pra, përse atëherë në rastet e tjera që ne kemi marrë informacione, kryesisht ka prodhuar në 10-12 milion, maksimumi 16 milion kilovatorë në ditë? Sepse varet sa turbina kanë qenë në punë. Po? Aktualisht janë gjitha turbinat në punë? Aktualisht janë gjitha turbinat në punë. Është një investim I filluar në 95-ën. Sepse gjova dje zotin Berisha që thash investor vetëm 2005-2009, ajo nuk është e vërtet. Është një investim I filluar në 95-ën. Keshi ka paguar miliona euro dëme, sepse filloi puna 95-96, 97 ndodhi kriza që ndodhi në Shqipëri. Të gjitha kompanitë që kanë punuar, kompani shumë prestigjioze, Alstom I Francës, dhe kompani tjera kërkuan klema të cilat shkuan në disa milion euro. Në vitin 2002 filloi pagesa këtyre klemave, në vitin 2004
përfunduan pagesën e klemave dhe filloi përsëri puna për vënën e punë të gjitha turbinave. Të gjitha turbinat, të gjitha hidrocentraleve tona janë rinovuar, janë rigjeneruar, janë punë. Dhe sot janë me kapacitet plot? Sot janë me kapacitet. Sa është kapaciteti? Ky është kapaciteti maksimal që mund të prodhojë Shqipëria? Po. Duke përfshirë dhe gjithë hidrocentralet e tjerë që ndodhet më të vegjël? Për hidrocentralet e vogla nuk këto që janë dhënë me koncesion gjatë këtyre kohëve, hidrocentralet e vogla nuk mendoj që kanë filluar akoma të prodhojnë. Janë ende në fazë investime. Zoti Harasani, ka pasur një informacion sipas cilit njëra prej portave të hidrocentralit të digës së Fierzës nuk është funksionale, porta numër 3 në mos gaboj. Keni dieni për këtë? Në radhë të parë më ka ardhur shumë keq që kam dëgjuar dhe do thoja që minimalisht kushdo që ka hapur këtë teori nuk është specialist. Në rastin më të madh mendoj që janë organe të tjera që duhet i vënë emrin. Personat të cilët kanë folur për rrezikun e digave. Mendoj që është a profesionale, është a njerëzore të flitet për rrezikun e digave. Digat janë shumë sigurta. Nga se niseni? Nga eksperienca ime, nga eksperienca por në rast se përurje do ishin të një niveli që mbi 5.000 metër kub në sekond? Në asnjë moment nuk do ishte lënë që uji dilte sipër digës. Ka kapacitet shkarkuese? Ka, kemi provuar në vallën e Desës, ne kemi shkarkuar dhe 6.000 metra në sekond. 6.000 metër kub në sekond? Në vallën e Desës. Në cilin vit? Në 2004 kur u përmbytën disa fshatra. Pra ju mendoni që sot të gjitha digat kanë kapacitete shkarkuese të plota? Kanë kapacitete shkarkuese të plota. Digat nuk rrezikojnë në asnjë moment, por kjo nuk do të thotë që ne nuk duhet të rikthehemi atyre diga dhe të fillojmë të investojmë seriozisht për ato diga. Janë 3 projekte që unë mendoj që duhet kërkuar përgjegjësia sepse nuk janë mbaruar këto projekte, të filluara në 2005. Po. Kanë qenë një projekt për shfrytëzimin e digave në mënyrë kompjuterike, ka qenë një projekt për rishikimin e gjithë argjinaturës së digave, të gjithë betonit me cilën ato diga janë përmbledhur. Ka qenë dhe një projekt për qendrën e rreth dispatcher. Ne jemi vendi, mendoj që jemi vendi vetëm botë që kemi qendër dispatcher ku urdhrat jepen e merren me telefona. Zoti Harasani, po insistoj edhe një herë tek ajo që ju pyeta. Porta e tretë e hidrocentralit Fierzës, që sipas shtypit është e bllokuar, çdo më thënë. Nuk e di çdo më thënë, unë shtyp kam lexuar që kjo portë mund të hapet edhe me dinamit. Është e mundshme të ndodhi? Të hapet porta me dinamit? Askush nuk ka portat në shtëpi tona me dinamit që të hapet portën hidrocentrale me dinamit. dinamit. Ka një informacion që kjo portë nuk hapet? Ose nuk është provuar të hapet asnjëherë? Unë do i besoja garancive të dhëna nga korporata që ajo portë është funksionale, megjithatë, sipas njohurive të mia dhe nuk jam ekspert i digave, të 5 portat e hidrocentralit të Fierzës, që janë 6 porta, të 5 portat e tjera garantojnë shkarkime të mjaftueshme për mos shkuar ajo portë. Me çdi unë. Kjo është porta më fundore? Kjo është porta më fundore, kjo është porta e cila nevojitet në momentin që do zbrazet e gjithë Fierza dhe do bëhen punime nga brenda digës. Ajo është portë për zbrazje hidrocentrale, nuk është portë për zbrazje. Nëse ne kemi ardhur deri në atë nivel, pastaj që është nën turbinat? Është nën turbinat. Është nën turbinat. Porta fundore, po. Gjatë ju keni qenë drejtori i Koorporatës Energjisë Shqiptare, janë bërë punime për riparimin në digat? Jo, nuk janë bërë punime riparimin e digave, me çdiu nuk janë bërë punime të vogla bën çdo vit. Jo, punimet e mëdha, riparimet Jo, nuk ka filluar një projekt serioz, ka qenë një kërkesë e Bankës Botërore, me që mbaj mend tu në edhe memuarin, çka është dokumenti që lë Banka Botërore kur largohet nga misioni i saj i përvitshëm, është kërkuar me forcë, drafti i fundit që mbaj mend, është kërkuar me forcë që të fillojnë një projekt serioz për rishikimin e këtyre digave. Ne filluam bisedën me kooperacion me një institucion koordinimi zviceran për të siguruar fondet për këtë projekt. Gjatë kohës ju keni qenë drejtori i Keshit, a është bërë remonti i plotit gjitha dyerve të shkarkimit dhe a bëhet çdo vit? Bëhet çdo vit remonti, bëhet çdo vit pastrimi. Dhe është vijuar dhe më pas? Besoj që është vijuar dhe më pas. Personat që kanë menaxhuar hidrocentralet janë po ato teknikë që kanë vite që punojnë aty. Mund të ketë lëvizur grafiku ditor, por jam i sigurt që portat janë provuar çdo ditë. Kushdo që është në krye të Keshit, i dhimbset ujë më shumë se çdo gjë, kështu që te nuk duhet të harrojmë, kushdo që është në krye. Zoti Harasani, për sa kohë jetojnë këto diga? Kanë një datë që dalin jashtë funksionit, apo mund të vazhdojnë një kohë? Jo, sigurisht që kanë një datë, por këto janë pyetje shumë teknike, janë pyetje të cilat mund të përgjigjet një inxhinier digave, unë nuk di të përgjigjem. Mendoj që duhet të jenë rreth 60-70 vjet, por nuk do di të përgjigjesh. Zoti Harasani, kjo përmbytje që ka ndodhur, sipas jush, ishte e parashikueshme ose mund të evitohej? Mund të evitoj, unë mendoj një problem që unë shoh në Kesh që në vitin 2005 dhe kjo është për stilin se si punon kryeministri i vendit, është që ka shumë ndërhyrje politike në Kesh. Ka shumë ndërhyrje politike në Kesh. Si mund të evitoj? Duke kuptuar që Keshi është
duhet kuptuar që keshi ka persona të aftë, ka persona teknik, të cilët din ta menaxhojnë korporatën, dhe në momentin që nuk e kënaqur me këta persona, kryeministri ka në dorë bordin e keshit, i cili e shkarkon ose e emëron drejtorin e ri të keshit. Çfarë mund të ishte bërë për të shmangur këtë përmbytje? Është lehtë flas, shumë lehtë flasësh mos fakti zoti Fevziu, por mendoj që duhet ishte shkarkuar, duhet ishte hyrë me kuota më të ulta në Fiers. Duhet ishte shkarkuar në mënyrë permanente. Duhet ishte Po jo permanente, por duhet ishte shkarkuar. Ka dhe një rrezik, duhet pranojmë dhe një rrezik. Unë kam qenë vetë drejtori i keshit. Ka dhe një rrezik që shkarkon, nuk të vjen shiu dhe pastaj akuzohesh nga politika, kushdo qoftë në politikë, që shkarkove për blerë energji dhe për të fituar lek nga importi i energjisë. Ashtu si sot, opozita akuzon që mbajtë Fierzën të lartë që fitosh lek nga eksporti i energjisë. Zoti Harasani, në rastet e tjera që u shkarkuar dijen, ka pasur përmbytje të popullatës? Po, ka pasur përmbytje në 2004, por kanë qenë nivelet shumë më të ulta, për një arsye të thjeshtë, sepse ne u detyruam të shkarkojmë vetëm nga validejës, dhe ndërsa sot ka qenë dhe këtë radhë janë shkarkuar më shumë. Duhet kujtohet që në 2004 ka pasur shumë, niveli i rreshjeve ka qenë më i lartë se sa këtë vit. Ka qenë më i lartë niveli i rreshjeve se këtë vit, por ka qenë hidrocentrali në kuota më të ulta që ka përballuar. Niveli i Fierzës ka qenë në kuota më të ulta. 269 aty në 269 me çmë kujtohet. Zoti Harasani, ç'është kjo logjikë që sa herë hidrocentrali mbi ngarkohet, derdhet dhe përmbyt disa fshatra? Nuk është parashikuar që kjo përmbytje? Kjo është logjika me cilën është ndërtuar hidrocentrali. Kjo është logjika e projektimit të hidrocentralit? E projektimit të hidrocentralit që në momentin që jo të përmbysin fshatrat, por nuk lejohet që ndërtohen fshatra në ato zona ku që janë ndërtime pa leje aktualisht? Janë ndërtime pa leje. Unë dëgjova dje një lajm që ishte trefishuar numri i shtëpive pikërisht në këto zona. Mendoj që pushteti lokal aty dhe kushdo duhet merren masë, tashmë problemi është i madh, dhe unë mendoj që duhet në momentin që unë mendoj që më e keqja ka kaluar, por duhet fillojmë të mendojmë se si evitohen këto situata në të ardhmen. Si evitohen fakt? Të lëvizësh popullatën prej kësaj zone? Duke lëvizur popullatën, duke investuar seriozisht në argjinatura, mos ndodhi ajo që ndodhi këtë radhë, që disa argjinatura funksionuan, disa nuk funksionuan, dhe të evitohet të lëvizet popullata nga zona sigurisë. Në momentin që janë projektuar këto vepra, ka pasur një brez i cili nuk lejohet të bëjë ndërtime. Dhe ishte thjesht përmbytje tokave? Ishte thjesht përmbytje tokave. Ashtu siç duhet të investojmë shumë, ka shumë kanale ujitse, vadice, kanale kulluese të cilat në gjithë këtë zonë, të cilat janë të bllokuara dhe kjo sjell problem, më mendoj të ketë shumë problem korporata më vonë, flasim periudhën mars-prill, kur bie pak dhe niveli, shumë nga këto ndotjet gur, dru, lëndë të rënda do kenë përfunduar në hidrocentrale dhe do krijojnë probleme do ketë shumë vështirësi për të pastruar. Zoti Harasani, praktikisht, cili do të jetë projekti që duhet hyrë Shqipëria për problemet energjetike? Duhet të vazhdojmë me hidrocentrale, duhet të vazhdojmë me termocentrale apo forma të tjera? Për mua duhet investuar, jemi vonë investime në linjat e transmetimit, dhe duhet të shikojmë të alternojmë burimet pra të shikohet drejt TEC-eve. Shumë specialistë mendojnë që termocentralet për momentin nuk janë efikas, sepse gjithmonë llogaria kanë kosto më të lartë. Po, llogaria bëhet me hidrocentralet të cilat i kanë ndërtuar një regjim tjetër dhe është ndërtuar pa u paguar puna, është ndërtuar me fonde të buxhetit, pra nuk është marrë kredi për të shlyer interesin. Nëse do bëhet llogaria, duhet një TEC-i apo hidrocentrale e ri, TEC-i do dalë më efikas. Është më efikas TEC-i? TEC-i është më efikas. Po ka kosto më të lartë prodhimit të energjisë. Varet kosto lëviz, ne nuk duhet shikojmë përsëri këtë vit ose vitin e kaluar kur çmimet e naftës ishin mbi $100 për barel, ka pasur edhe periudha kur këto kanë qenë edhe $18, $20 dhe $3. Zoti Harasani, ka gjithmonë nevojë për një alternativë. Si ka qenë gjykimin tuaj operacioni i ndihmës ndaj të përmbyturve? Mendoj që ka pasur prioritet maksimal dhe ka qenë detyrim i çdo qeverie që ta bënte këtë. Mendoj që me ç'kam parë nga ekrani, pasi nuk kam qenë vetë në zonën e Shkodrës, të gjithë ministrat, të gjithë qeveria është ndodhur aty, ka pasur një ndihmë të gjithë të qeverive të vendeve fqinj, por nuk kam shumë të vështirë që të them që sa efikas ka qenë ky operacion. Fakti që nuk ka pasur asnjë jetë njerëzore të vënë në rrezik, mendoj që është shumë pozitiv dhe flet pozitivisht për operacionin. Zoti Harasani, ku ka gabuar kjo qeveri gjatë vitit 2005-2009, por edhe tani me problemin e energjisë? Është vënuar, ka pasur shumë ndryrë politike në korporat. Po. Është vënuar me linjën e transmetimit me malin e zi,
u vënua ndërtimi i TEC-it të Vlorës, është vënuar me qendrën dispečer në Tiranë dhe nuk ka pasur investimet të mjaftueshme, në sistemin e transmetimit dhe shpërndarjes. Këto kanë qenë vetëm defekte? Në fushën energjetike. Në fushën energjetike. Qose do heqim, qose nuk do marrim parasysh humbjen e kohës dhe humbjen e fondeve për projekte të cilat nuk do realizohen në Shqipëri, siç është energjia e erës, energjia bërthamore dhe energji tjera, to kanë qenë. Ndërsa privatizimi ka qenë diçka pozitive, absolutisht ka qenë diçka pozitive, ka qenë diçka që duhej bërë në gjendjen në cilën nuk ka ta ndis ose shëja, pra humbjet e mëdhaja, subvencionet nga buxheti që nuk ishte pse subvencionoheshe, ashtu siç mendoj që problemi më i madh që pati sektori i energjisë në këtë qeveri ka qenë largimi nga plani i masave dhe nga plani për investime i aprovuar nga qeveritë shqiptare, është aprovuar nga zoti Berisha kur ka qenë në 97 dhe më mbrapa. Ai plan masash, ajo strategji për investimet u la masdore dhe kaluam në forma të tjera, kaluam dhënie koncesionesh shpesh të pastudiuara. Shkëputemi pak sekonda për spotet publicitare dhe kthehemi sërish në transmetim. Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejt për drejt në këtë intervistë me zotin Andis Harasani, deputeti i Partisë Socialiste, në pjesën e parë të cilës edhe ish drejtori i Koorporatës Energjisë Shqiptare në vitet 2002-2005, në pjesën e parë të cilës për rreth 30 minuta kemi folur për përmbytjet më të fundit në zonën e Shkodrës, si dhe situatën hidrike në Shqipëri, ekspertis cilës zoti Harasani si drejtuesi i Keshit ka qenë. Zoti Harasani në rreth 10-15 minuta doja disa opinionet tuaja për situatën politike në vend. Partia Socialiste ka dion të refuzojë që të zërë vendet e saj në parlament, duke kondicionuar, duke kushtuar pjesëmarrjen në parlament me hapjen e kutive dhe hapjen e kutive në të disa zonave të vendit. Ndërkohë ju keni deklaruar 2 ditë më parë se jeni i gatshëm të hyni në datën 7 mars kur mbaron ose duket se do të mbaroj afati zyrtar ose është limiti i fundit për të bërë betimin. Në fakt, qëndroni kësaj deklarate? Unë kam deklaruar që nuk e djeg mandatin dhe mendoj që ka dhe shumë deputet. Çdo me thënë nuk e ndjek mandatin. Që në qoftë se mandati i deputetit. Keni qenë dakord me qëndrimin e zotit Rama për qëndrorja në parlamentit? Sigurisht që jo, kam qenë publikisht. Përse nuk keni hyrë në parlament? Sepse unë jam deputet i një force politike, respektoj vendimet e kësaj force politike, është detyra ime që t'jem transparent rreth parë me këtë forcë politike dhe t'i them opinionet e mia. Dhe mendoj që jo vetëm mua, por kemi qenë 5 deputet që kemi bërë këtë. Kemi thënë që kjo rrugë bojkoti është zgjedhur vetëm për interesa personale të kryetarit të partisë. Kjo rrugë bojkoti nuk do na sjellë atë çka ne kërkojmë, pra hapjen e kutive të qershorit, dhe mendoj që koha po na jep të drejtë me bojkot ne nuk arritëm të japim kutive. Ju thatë që s'keni qenë dakord me bojkotin, por keni zbatuar një vendim një force politike të cilës i përkisni. A është shkelje këtij vendimit të kësaj force politike fakti që ju mund të hyni në parlament në një moment kur mandati vjen duke skaduar dhe kjo forcë politike do refuzojë ta bëjë këtë gjë? Unë dyshoj. Zoti Rama ka deklaruar që nuk do të ketë hyrje në parlament as pas 7 mars. Unë mendoj që zoti Rama do i kërkojë grupit parlamentar, do e bindi grupin parlamentar të mos hyjë në parlament dhe të djegi mandatet. Atëherë dhe ju jeni detyruar të ndiqni këtë vendim të partisë. Çka vet zoti Rama, ta mbaroj zoti Fevziu. Çka vet zoti Rama nuk është duke bërë. Zoti Rama nuk është duke djegur mandatin e tij të kryetarit të bashkisë, por vetëm i kërkon deputetëve ta djegin këtë mandat. Ne do të 5 deputetët, ne do kërkojmë nga të gjithë kolegët tanë, do i bëjmë të qartë që nuk kam pse djegin mandatin e deputetit për një arsye, për një tek e cila nuk realizohet nëpërmjet TEC-i është mos shfutja në parlament, ndërsa arsyeja për të hapjen e kutive është arsye e drejtë. Do kërkojmë deri në datën e fundit. Në datën e fundit ne do hyjmë në parlament. Kjo është një shkelje e vendimit të Partisë Socialiste, zoti Harasani? Është shkelje, ndoshta mund të jetë shkelje e vendimit të grupit, por mendoj nuk është arsye për të marrë masë, sepse nuk ka parti politike në botë, e cila jo vetëm nuk merr pjesë në zgjedhje, por dënon deputetët. A ju lë ky vendim jashtë Partisë Socialiste? Është drejta legjitime për Partisë Socialiste t'ju përjashtojë në kjo parti në momentin që ju shkelni një vendim politik të saj? Unë jam i bindur që nuk është e drejtë Partisë Socialiste të përjashtoj, nuk mund të përjashtoj as zoti Rama, as kushdo ka ardhur sot në Partinë Socialiste, sepse po respektoj kushtetutën e vendit tim. Çdo më thënë po respektoni kushtetutën, por po shkelni një vendim politik të partisë tuaj. Kushtetuta dhe ligjet janë mbi vendimet caktuara të një force politike, një forcë politike krijohet. Dhe në rast se kjo forcë politike ju përjashton? Atëherë kjo nuk është më forcë politike, ne do kërkojmë drejtën tonë në gjykatat e vendit, në gjykatat jashtë internacionale socialiste, sepse kemi të bëjmë një situatë komplet ndryshe nga ajo e deputetëve të cilët hynë për të votuar presidentin.
ne nuk po hymë në parlament për të votuar për qeverinë, për pozitën aktuale, ne po hymë në parlament për të bërë atë që ka mandatuar populli, për të bërë opozitën në parlament. Ju thatë që kjo është një tek e zotit Rama, në fakt është një vendim i asamblesë Partisë Socialiste. Vendimin cili ka ndryshuar shpesh, ju e mbani mend zoti Fevziu, deklaratën qoftë zotit Rama, qoftë zotit Ruçi, ku me shumë egrësi dhe me shumë të drejtë në atë kohë, tha që nuk duhet askush përmendi fjalën bojkot PS. Gjithsesi ka një vendim të dytë që anullon të parin, zoti Harasani. Ka dhe vendim të tretë që anullon vendimin e dytë. Problemi në Partinë Socialiste është që u bën shumë vendime të cilat anullojnë njëra tjetrën. Ka pasur shumë kërkesa, kanë qenë edhe 6 kërkesa, midis cilave ka qenë dhe kërkesa e drejtë për nxjerrjen e autorëve të vrasjes së ndjerit, kolegu ton, zoti Xhindi, kërkesa të cilat janë harruar me kalimin e kohës, tash po ndëgjojmë çdo ditë kërkesa të reja. Zoti Harasani, si janë raportet tuaja me Edi Ramën? Zoti Rama ka qenë, mbetet dhe do të mbetet miku im. Momentalisht nuk kemi komunikuar, kemi kohë që nuk kemi komunikuar, uruam njëri tjetrin për vit ri. Këto janë marrëdhëniet e mia me zotin Rama. Unë nuk ftohem më dhe me çdiun dhe të 5 dhe 4 kolegët e tjerë, nuk ftohemi më nëpër tavolinat e Partisë Socialiste. Kryesia e Partisë Socialiste ka mbi 3 muaj që nuk është mbledhur. Unë mendova që do thirresha gjatë kësaj situate për me këtë që ndodhin me energjinë elektrike. Menduan që kanë ekspertë të tjerë shumë më të mirë se unë. Zoti Harasani, gjithsesi është një thyerje e besimit i zoti Rama pati ndaj jush do ju caktuar deputet ky qendrim që po mbani? Mendoj që jo, sepse unë jam i bindur te ky qendrim sepse është i vetmi qendrim që e sjell Partinë Socialiste në fitore. Zoti Rama nuk arriti ta çojë Partinë Socialiste në fitore. Partinë Socialiste në fitore mund ta sjellë zoti Rama si kryetari i saj, zoti Harasani. Dhe i qendrimit. Zoti Rama e provoi në qershor të 2009-s. Dhe nuk e solli Partinë Socialiste në fitore. Por ai mori pranë besimin e Partisë Socialiste për drejtuar të partisë dhe 4 vite të tjera me 93% votave zoti Harasani. Në fakt e mori për 2 vite, 4 vite u ndryshua rrugës, sepse mandati i kryetarit nuk u ndërprej. Zoti Rama hyri në zgjedhje duke. Por ai ka marrë në kongresin e fundit një mandat në zgjedhje. Unë nuk besoj, mua vjen keq që në Shqipëri zgjedhje qytetari detyrohet të votojë për 2 kryetar partie, pra ka 2 zgjedhje. Për 2 kryetar partie që fitojnë mbi 90%. Unë nuk besoj që kryetar partie që fiton mbi 90%. Vetëm se ju jeni i bindur që zoti Rama ka fituar realisht, zoti Harasani. Unë jam i bindur që me zotin Lakrori përballë, zoti Rama ka fituar realisht, por jo me mbi. Por zoti Blushi dhe zoti Malaj që mendoi që mund të ishin kandidat mundshëm u tërhoqën rrugës. Sepse kishte asnjë zgjidhje tjetër për zotin Rama veçse të konkuronte. Zoti Rama, nëse do i qëndronte tezës së tij që nuk i ka humbur zgjedhjet, nuk ishte pse konkuronte. Duhet të vazhduar mandatin e tij dhe këto 2 vjet tjera që kishin ngelur. Ishte vetë kryesia e Partisë Socialiste e kërkoi këtë zoti Harasani. Nuk është e vërtetë. Një numër antarësh të kryesisë, madje vetëm zoti Ruçi, është shprehur që zoti Rama ka dashur të largohet, por ata nuk e kanë lënë që të largohet. Ne të dy e njohim shumë mirë zotin Rama dhe e dimë që zoti Rama bën atë çka ai mendon dhe beson, nuk bën atë çka është. Por ka një deklaratë publike të zotit Ruçi që nuk e kanë lënë kryesia e Partisë Socialiste zotin Rama që të largohet. Dhe unë përsëri po theksoj që me aq sa njoh zoti Rama, jam i bindur që njihni dhe ju, zoti Rama bën atë që mendon vetë, jo atë çka i kërkojnë. Dhe ajo që kërkohet një kryetari partie është në bazë të precedenteve që ka pasur më përpara, të gjithë na kujtohet. Zoti Rama është i bindur që nuk i ka humbur këto zgjedhje, por e kanë vjedhur zoti Harasani. Zoti Rama garantoi një ditë përpara zgjedhjeve që do ruante çdo votë. Pra dhe nëse votat janë vjedhur, përgjithësisht është zoti Rama. Zoti Harasani, a largimi i zotit Rama do sillte një PS shumë më të dobët dhe në këto momente kur dhe zoti Meta është bashkuar me zotin Berisha do krijonte një tmaj të fare të paaft për të ardhur në pushtet? Jo, nuk është e vërtetë, nuk besoj kur që një institucion politik, çdo institucion varet nga emri i drejtorit, ashtu siç nuk nga emri i kryetarit, nga emri i drejtorit, nga emri i personit që menaxhon Partia Socialiste është një forcë shumë vitale, është një forcë me shumë kapacitete që do ishte në gjendje të bënte një opozitë. Unë nuk garantoj diçka zoti Fevziu. Por se sipas jush një PS pa Ramën do ishte më forcë një PS me Ramën. Sepse PS me Ramën u provua dhe nuk fitoi. Ka që thjesht. Në kushte kur shumë veta u grumbulluan kundër tij, zoti Berisha, zoti Nano, zoti Meta. Ndoshta sigurisht që zoti Berisha do e kishte kundër, nuk besoj që prisim të kishim zoti Berisha në krah, ndërsa në lidhje me zotin Nano dhe zotin Meta kanë qenë zgjedhje të zotit Rama. Ka zgjedhur që të ketë ta persona kundra dhe duhet të paguajë. Ju kërkoni që të bëhet një po quajmë që zoti Rama të marrë përgjegjësinë e tij dhe të largohet nga posti i kryetarit të partisë pas humbjes së zgjedhjeve. Po ju vetë që keni arritur rezultate shumë dobët në zonën e Kavajës dhe Trokozhinës. A ndjeni përgjegjësi? Rezultat të dobët në krahasim me këtë periudhë. Të dobët krahasuar me rezultatet e pritshme të
kësaj partie? Unë nuk e di kush janë qenë rezultatet e pritshme të kësaj partie, unë di kjo parti priste që kishte në Tiranë, të paktën nga informacionet që kisha 17 deri në 18 deputet. Dhe përfundoi me 15 dhe deputet. fatkesisht prishmërit janë tjera. Gjitha partitë prishin që të merreshin mbi 20 deputet në Tiranë. Dhe harruan sistemin që u bë. Në lidhje me rezultatin që është marrë Kavaj dhe Rogozhin, ka qenë nga rezultatet më të mira që Partia Socialiste ka arritur ndonjëherë. Në Kavaj ne kemi humbur historikisht me mbi 7.500 vota, këtë radhë diferenca ka qenë diku te 4.500 vota. Në Rogozhin ne kemi dalë fitues, kemi dalë rreth 100 vota minus. Megjithatë, unë besoj që i ka marrë përgjegjësitë e mia, por në shumë studio televizive kur më pyeshin për zotin Rama që pse nuk kandidon, thosha është trajneri i ekipit, dhe trajneri mban përgjegjësinë dhe kur lojtarët nuk luajnë mirë ose kur lojtarët vendosen në vendet që s'duhet luajnë. Zoti Harasani, lëvizja e 5 deputetëve të Partisë Socialiste për të kontestuar Ramën në krye të partisë në të vërtetë ka fuqizuar Ramën shumë. A jeni dhe ju me këtë bindje? Absolutisht jo. Mendoj që ka po. Absolutisht jo, mendoj që ka dobësuar, mua më vjen keq në atë parti. Si ka dobësuar? Një njeri i cili ka unifikuar krejtësisht partinë, njeri i cili arrin motivoi njerëzit për të dalë protesta. Njerëzit dalin protesta kushdo që të jetë kryetari i partisë. Këtë duhet ta pranoj. Në radhë të dytë, me unifikim partisë, nëse me unifikim quhet që të gjithë janë të pakënaqur dhe kush është pakënaqur? Me përshtim të 5 vetave që dalin dhe flasin, nuk kam dëgjuar asnjë deputet apo drejtues të Partisë Socialiste dalin të flasin. Por në shumë takime, në shumë kafe, mendoj edhe me ju zoti Fevziu, shpreh i pakënaqur. Këtë s'mund ta mohoj askush. Kafet nuk janë forume publike. Dhe kjo është e keqja e saj partie, kur njerëzit flasin ndryshe në takime private dhe ndryshe në publik. Ka një rregull Ballkan që asnjëherë mos thuaj në privat diçka që nuk do të thonë publik. Partia Socialiste kjo nuk. Po, më fal. Në Partinë Socialiste kjo nuk po zbatohet. Po në rast se gjykata kushtetuese ose në një instancë tjetër do të deklarojë që mandati nuk digjet në datën 7 mars, ju do vazhdoni bojkotin? Sigurisht, nëse do ketë vendim të gjykatës kushtetuese, ne mendojmë që do vazhdojmë bojkotin, gjithsesi këto janë vendime të cilat do merren në grup, ne do ulemi, do flasim. Pra do veproni si grup, jo vetëm po, këtë do t'ju bëja pyetje. Absolutisht. Po në rast se këto mandate do të ndërpriten datën 7 mars, nuk ka rëndësi një datë plus minus. Ju mendoni që do të ketë deputet tjerë Partisë Socialiste që do të shkelin vendimin e partisë për bojkot? Besoj që do ketë deputet tjerë. Me çka më folur ka deputet të cilët nuk do të djegin mandatin. Ka deputet që nuk do të, sa mund të jetë numri këtyre deputetëve? Nuk do doja të spekuloj. Zoti Harasani, gjithsesi, a mendoni që është një precedent shumë i rrezikshëm politik që një mazhorancë të zëvendësojë mandatet e 60 deputetëve të opozitës? Mendoj që është precedent shumë i rrezikshëm, ashtu siç mendoj që është precedent shumë i rrezikshëm kjo që po ndodh në Shqipëri, që opozitat mos hyjnë në parlament, që mos njohim zgjedhjet, sepse po hapin precedentin jo vetëm në Shqipëri por kudo, që kushdo që fiton ose kushdo që humb zgjedhjet mos njohë rezultatin, mos njohë institucionet, ashtu siç mendoj që është precedent shumë i rrezikshëm që në momentin kur patëm përmbytjet kërkohet që nga Partia Socialiste të hapen 2 numra llogarie, nga Partia Demokratike të hapen 2 numra llogarie, po arrim në një pikë ku nuk po njohim shtetin. Zoti Harasani, opozita juaj ishte relativisht komode në 3 vitet e fundit të qeverisë e zotit Berisha, nga viti 2006 deri në vitin 2009. Dhe tani duket se ajo ka mbajtur ka ndryshuar qendrim duke u bërë një opozitë më radikale, më ashpër, më drejt për drejt. A është kjo një mënyrë për të ardhur në pushtet kur dështoi mënyra e parë? Është normale për forcat politike që ndryshojnë qëndrimet e tyre. Unë nuk kam qenë dakord dhe me atë opozitë, dhe mendoj që jo vetëm unë, por dhe shumë kolegë tjerë, nuk kemi qenë dakord me atë opozitë shumë komode. Sigurisht që kam qenë dakord për dhënien e konsensusit në momente historike, në momente siç ka qenë hyrja në NATO ose momente të tjera, por jo aq komode. Unë nuk e di se radikale është opozita jashtë parlamentit. Nuk mendoj që është radikale jashtë parlamentit, sepse çdo qeveri do ishte në luks që të miratonte çfarë ligjesh të donte, si të donte, pa pasur oponencën e opozitës në sallë. Ligjet miratohen në sallë, jo në për. Gjithsesi, zoti Rama që ju thoni që ka humbur zgjedhjet duhet do riqej, arriti të unifikojë rreth opozitës ose me Partinë Socialiste, pothuajse të gjitha faktorët e tjerë të opozitës. Përfshirë zotin Gjela, zotin Veliaj, zotin Doka, zotin Gjinushi, zotin Milo. Faktorët që nuk arritën të marrin vota mjaftueshëm për të paraqitur në parlament. Por që janë faktorë në këtë skemë politike shqiptare. Por jo faktor, diferenca midis nesh dhe PD-s janë 80.000 vota, janë 70.000 vota që ka marrë zoti Meta. Kjo është diferenca midis nesh dhe PD-s. Nëse do mblidhen. Jo, sigurisht nuk bashkëpunojmë me zotin Meta, por ne duhet të shikojmë se si duhet rrisim numrin e votave tona. Duhet marrim vendime kolegjiale se kush janë aleancat tona, nuk mund të marrim 2 persona që kanë ikur nga Meta, 2 persona që kanë ikur nga Ndoka, ose nga persona të tjerë i kërkojnë ndjeshi për menda emrin,
dhe të bëjmë një koalicion I cili Zoti ngjelet për të provuar Harasani, a do në çajë Partia Socialiste në rast se 5 veta hyn në parlament dhe pjesa tjetër jo? Ne po flasim në emër të kolegëve, por ne gjëja fundit që do kërkojmë është çarja e Partisë Socialiste. Po nëse Partia Socialiste do vazhdojë me këtë mundësi, ka një koment sipas cilit ose një ide sipas cilës zoti Rama do refuzojë të hyjë në zgjedhjet e ardhshme lokale të vitit 2011. Nuk mendoj që është një koment, është një qëndrim I Partisë Socialiste që thotë që e cila kërkon me këtë kryeministër mos hyjet zgjedhje. Po. Unë nuk e shoh se si arrihet kjo. Që pak të kryeministër mos hyjet zgjedhje, zoti Berisha në çdo moment marrëm dhe një skenar të pamundur që zoti Meta largohet, ai përsëri ka 71 vota. Në bazë të ndryshimeve kushtetuese që u bën me miratimin e zotit Berisha dhe zotit Rama, duhen 71 vota për ta rrëzuar qeverinë. Zoti Berisha nuk do largohet, Partia Socialiste nuk do hyjë në zgjedhje, mendoj që Partia Socialiste gradualisht, kjo Partia Socialiste po e nxjerr veten nga sistemi. Çfarë më thënë po e nxjerr veten nga sistemi? Po e nxjerr veten nga sistemi politik, po kthehet fatkeqësisht po kthehet në ojq, sepse nuk mori pjesë në zgjedhje lokale, nuk mori pjesë në parlament, nuk mori pjesë do largohet nga pushteti lokal. Dhe kush do e zërë vendin opozitës? Si do funksionojë vendi pa opozitë? Mendoj që opozita do krijohet. Gjithmonë do krijohet opozita re. Cili është roli I zotit Nano, apo përfundimisht ai ka dalë jashtë politikës aktive? Zoti Nano momentalisht është jashtë politikës aktive. Unë jam takuar me zotin Nano, siç takova me këdo. Di që është shumë interesuar, di që është në kontakt me shumë persona. Por një projekt të tij nuk di të ketë një projekt. A mund të luajë zoti Nano një rol brenda smajtës shqiptare? Zoti Nano është pjesë e majtës shqiptare, ashtu siç është dhe zoti Rama. Dhe në momentin që zoti Rama largohet nga majta shqiptare, përsëri do jetë një pjesë e rëndësishme të majtës shqiptare. Zoti Rama nuk ka ndërmend të largohet nga majta shqiptare, zoti Harasani. Duhet ketë një moment. Nëse ai nuk e sjell dot majtën fitore, atëherë duhet largohet. Kur nuk e sjell majtën? Në 2013-ën. Në 2013. Projekti që zoti Rama mori në Partinë Socialiste, megjithëse kishte për 2 vjet, kërkoi për 4 vjet, kërkoi vetëm për këtë, që të caktoi listën e ardhshme të deputetëve. Të vitit 2013. Dhe deri atëherë Partia Socialiste sipas jush do shkojë me bojkot. Duke kujtuar këtu që ka premtuar zgjedhjet parakoshme. Zgjedhjet parakoshme. Por Partia Socialiste ka deklaruar që do zgjedhjet parakoshme pa Berishën kryeministër. Si zgjedhet kjo? Unë e shoh të pamundur, është utopi. Nuk mund të realizohet. Po nëse Berisha vetë provokon zgjedhjet parakoshme, do hyj Partia Socialiste? Duke mbetur ai kryeministër. Partia Socialiste nuk po hyn në zgjedhjet lokale, por ky është një skenar me 2 nëse nuk di si të përgjigjem. Atëherë e shkëputemi edhe pak sekonda për spotin publicitar, rikthehemi për pyetjet e publikut. Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejt për drejt në këtë intervistë me zotin Andis Harasani, deputeti I Partisë Socialiste. Jemi në pjesën e tretë ku do të merremi kryesisht me pyetjet e publikut, nuk e di nëse kemi gati pyetjen e parë. Jetoi buz liqenitori, thot, niveli I liqenit nuk ka qenë kurrë në këtë nivel për të paktën 30 vjet në këtë periudhë. Çdo ndodh kur maqedonasit tapin portat? Ka një marrëveshje, ka pasur dhe diskutime midis qeverisë shqiptare dhe qeverisë maqedonase. Mendoj që nuk ka asnjë rrezik sepse niveli është arritur që shkarkimet me prurjet të ketë një diferencë, kështu që nuk shikoj të ketë një rrezik. Pyetja tjetër? Jam I qytetar nga Shkodra. Si ka mundësi që në kohën e PS zotit Harasani portat hapeshin, përmbyteshin dhe Shkodra ishte në errësirë? S'ka pas drita, ka fjalën. Sepse gjatë kohës që kam drejtuar korporatën, kam besuar që energjia nuk është një mall pronë e kryeministrit, por është një mall pronë publike, e cila duhet paguar që ta kesh. Dhe nuk paguajnë në atë kohë? Shkodra nuk paguante në atë kohë, zotëria e di shumë mirë. Pyetja tjetër? Mbas sa kohë duhet bëhet ndërrimi I portave? Është pyetje për zotin Farudin Hoxha, jo për mua. Pyetja tjetër? Përshëndetje, sipas jush, sa ka qenë gabim njerëzor, sa ka qenë fatkeqësi natyrore? E thënë kjo në përqindje. Nuk di me përqindje, nuk di ta them me përqindje, por mendoj që ka pasur miskalkulim, misllogaritje njerëzore, duhet të ishte hyrë me fjerëzën me kuota më të ulta. Pyetja tjetër? Jam 70 vjeç, nuk mbaj mend që të shkrihet bora 60 cm për 10 orë, nga Kuksi deri në majt Gjallicës. Komente, ajo që u tha pak më parë. Pati një ndryshim temperaturë rreth 12 gradë, me që kam parë. Pse nuk u shkarkua ujë te porta e Qyrsaçit në drejtim të Lezhës? Ka dhe një port tillë se unë nuk e di të ketë port. Nuk keni dieni për këtë. Pyetja tjetër?
Zotë Harasani, sa ka zhdëmtuar qeveria juaj nga përmbytja 2004 dhe pse Shkodra nuk ishte drita kur ju derdhni 6.000 m3/sekond? Shkodra ka qenë pa drita pjesa e Lezhës ku ka ndodhur përmbytja, për efekt sepse gjitha në stacionet ndodheshin në ujë në ato momente. Sa ka qenë zhdëmtimi, këtë nuk më kujtohet shifra, por di që ka pasur zhdëmtim dhe ka qenë ministri i pushtetit lokal, ai që është dhe sot përgjegjës për këtë punë e cili është marrë me përmbytjen. Zoti Blushi ka kaluar disa ditë aty. Pse Shkodra nuk ishte drita, nuk varet sa ujë derdhet, sa ujë merret, por varet nga niveli pagesës. Energjia është mall dhe paguhet. Si çdo mall tjetër. Pse po flet si deputeti PD, Zoti Harasani? Është mendim, unë jam deputet, kam qenë, jam dhe do të jem deputet i Partisë Socialiste. Kjo nuk varet nga ju që do jeni. Unë mendoj që varet, në radhë të parë varet nga unë. Zoti Harasani, nëse do të ishte drejtori keshi, si do ta kishte zgjidhur situatën për të mos i përmbytur zonat dhe duke qenë kuotat e 2004 me atë prurje të çmendur ujin në kaskadën e Fjerzës? Si do kisha zgjedhur aktualisht? Po, si do ta kishte zgjidhur? Do kisha ulur nivelin e Fjerzës aktualisht. Që përpara apo që përpara? Që përpara, jo. Po, do isha munduar të ulja nivelin e Fjerzës. Pyetja tjetër? Zoti Harasani, si parashikon punën e qeverisë, e vlerëson apo e fajson qeverinë për sa i përket përmbytjeve të Shkodrës? Qeveria po bën një punë të mirë deri diku tani në këto momente. Mendoj që duhet të mblidhet urgjent parlamenti. Ka pasur edhe një kërkesë të grupit parlamentar të deputetëve të Partisë Socialiste sot për fillim zhdëmtimesh, por duhet kemi parasysh që duhet të shikuar buxheti që të rialokohen fonde për këtë fatkeqësi që ka ndodhur. Ndërsa në lidhje me punën e qeverisë mendoj që ka pasur dhe ka dhe do vazhdoj të ketë për sa kohë tjetër kjo qeveri ndërhyrje politike në kesh. Zoti Harasani, ju falenderoj, ndërkohë përpara se ta mbyll duhet bëj një lidhje me edicionin e lajmeve të televizionit Klan ku ndodhet kolegu im Reis Qiçë, nuk e di nëse Mirëmbrëma Fioralba, mirëmbrëma Reis. Përshëndetje Blendi, përshëndetje Zoti Harasani. Mirëmbrëma. Ju kërkova dhe dje Reis se doja t'ju thosha që në Shkodër nuk isha qetë aq bukur sa e paraqitët ju një 2 ditë më parë. Paraqitëm Blendi 2 pjesë, një pjesë reale të asaj që po ndodhte. Dhe një pjesë reale. Pjesa tjetër është e jetës që vazhdon të jetë ashtu si e lashun. Jo, peshkatarët ishin po aty, po situata ishte goxha e rënduar. Peshkatarët mund të jenë, po peshkatarët janë 5 veta. Unë mora tërësinë dhe nuk janë 5 ata që vendosin. Tërësia unë them që ishte ajo që thash. Pas edhe për net 5. Po? Që nuk ka nevojë për alarm në paktën në konceptin tim, kur gjendja është e menaxhueshme, për ato që kemi në dorë, për ato që kanë dorë Perëndia, jemi dorë. Ne raportojmë dhe për ato të Perëndisë, Zoti Qiço. A keni ndonjë pyetje për Zotin Harasani? Po. Po, do të presim deri në momentin e fundit, në datën e fundit të djegjes së mandateve, dhe ndërkohë do vazhdojmë të flasim me të gjithë deputetët e Partisë Socialiste për t'i bindur që rruga e dur për të filluar ringritjen e Partisë Socialiste, ringritjen e të majtës shqiptare dhe për të kërkuar rrëzimin e kësaj qeverie nuk është vetëm nëpërmjet protestave ose bojkotit, por është pjesëmarrje në parlament. Edhe një detaj të vogël, në parlament do të hyni vetëm ju dhe 4 anëtarë të tjerë të lëvizjes për mendime ndryshe apo do të ketë më shumë deputet? Mendoj që është ende herë të përgjigjem për këtë pyetje. Zoti Harasani, pyetja e fundit më takon mua. Sigurisht. Faleminderit. Atëherë Zoti Harasani, ju jeni antar partie dhe bëni jetë partie. Partitë funksionojnë në bazë të një statuti. Juve jeni të vetëdijshëm që nëse do të hyni në parlament, në bazë të statutit do të ketë një reperkusion, një pasojë. Nëse po, sipas statutit tuaj, cila është? Po, statuti e ka të qartë në momentin që thyet një vendim i partisë, siç ishte vendimi për votimin e presidentit, do ketë largim nga partia. Statuti nuk parashikon asgjë për hyrjen në parlament. Ka ligje të tjera që përcaktojnë këtë pikë, duhet hyrë në parlament apo jo. Por mendoj që karriera ime ose karriera e kujdon nuk është aq e rëndësishme, sa që është e rëndësishme riforcimi i të majtës shqiptare dhe përgatitja e të majtës shqiptare për të marrë pjesë në zgjedhjet e ardhshme dhe për fituar të zgjedhjet, dhe jo për të bojkotuar ato. Faleminderit ju. Jo, e di dhe unë që ky është optimizëm, po. Duhet presësh akoma sepse rrezikon që optimizmi i Zotit Harasanit përfundojë në një grup 5 vetash jashtë grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Siç kam mësuar
Siç na ka mësuar zoti Rama, nuk varen gjërat nga numrat. Mund të jesh 5 në fillim. Edhe zoti Rama kur konkurroi për kryetar partie, vetëm 30 vota mori në fillim. 60 vota. Më pak, po sot arriti 93%. Zoti Harasani, falenderoj që ishit sot në studio me mua, falenderoj dhe Fjoral Bëndereizin për këtë lidhje të drejt për drejt, dhe ju uroj gjithë natën e mirë dhe mirupafshim nesër në mbrëmje në orën 22:15, në cilën do të ndiqni një intervistë me profesor doktor Isuf Kalon, një intervistë në cilën ai flet për mënyrën se si është menaxhuar sëmundja e diabetit, dhe në një pjesë të madhe të intervistës rrëfen se si ka qenë mjekimi i Enver Hoxhës, diktatorit shqiptar dhe liderit komunist të asaj kohe, që prej viteve kur kjo sëmundje ju shfaq dhe deri në ditën e vdekjes tij 11 prill vitit 1985. Natën e mirë dhe mirupafshim nesër.